Dy ditë pas publikimit të raportit të OSBE Odir për zgjedhjet e 30 qershorit, ministri për Europën dhe Punët e Jashtme Gent Cakaj deklaroi se raporti ka konfirmuar se zgjedhjet lokale në Shqipëri ishin të rregullta dhe legjitime pavarësisht disa vërejtjeve. Cakaj deklaroi se tashmë ka ardhur koha që të bëhet reforma zgjedhore dhe shpreson që opozita të bëhet pjesë e kësaj reforme. Ministri i Punëve të Jashtme për opozitën ka pasur qëndrime të forta duke thënë se përkohësh është munduar të ndikojë negativisht për zgjedhjet lokale në vendin tonë dhe se kjo mund të ndikojë dhe tek hapja e negociateve për Shqipërinë. Tashmë, me publikimin e raportit të Odirit, ekziston një dëshmi e qartë dhe objektive se procesi zgjedhor në Shqipëri ka qenë i rregullt, demokratik dhe i njohur ndërkombëtarisht. Tregtia me lajme të rreme dhe dezinformimi aktiv i opinionit publik dhe përpjekja e kotë për të shfrytzuar një raport ndërkombëtar për të delegjitimuar një proces të rregullt zgjedhor, gjithsesi do të ishte rifillimi i një dialogu politik. Ky raport është më shumë kritik për opozitën se sa delegjitimim i qasjes së qeverisë në përgjithësi apo procesit të zgjedhjeve vendore në veçanti. Partia Demokratike me anë të sekretarit të përgjithshëm Gazben Bardhi ka përgjinshtruar deklaratat e Cakajt. Bardhi tha se nuk është përgjegjësi e opozitës pse KQZ ka shkelur ligjin dhe pse gjyqtarët e kolegjit zgjedhor ishin në presion të qeverisë apo pse punonjësit e administratës u shantazhuan. Bardhi tregoi dhe arsyet pse opozita nuk mori pjesë në këto zgjedhje. Për herë të parë në historinë e vëzhgimit të zgjedhjeve nga OSBE Odiri nuk specifikohet që zgjedhjet ishin demokratike, që zgjedhjet ishin legjitime apo që zgjedhjet përmbushën standarde ndërkombëtare. Raporti nuk është një skanim vetëm i një procesi antikushtetues, ai skanon të gjithë shtetin privat që ka ndërtuar Edi Rama. Dhe kryedemokrati Lulzim Basha, pas takimit me Alatë, deklaroi si prioritet për opozitën është reforma zgjedhore, duke lënë mundësinë e një tryeze bashkëpunimi me majorancën, sepse kjo pritet të shihet në ditët e vijme.